Gjykojmë një gjë tjetër. Ky Ilir Ndraçi. Po. Ça cilësi e ka që është bot deputet? I jep makinës mirë? Po se jo. Po shofer më tonë. Shofer maune, e? Shofer më tonë. Shofer, shofer maune. Çfarë cilësi e ka ky që duhet të shkojë për deputet? Ka që zgjedhur e ka që me domosdoshmëri atë. Si ka qenë palimis ka dikur. Si ka qenë palimis. Shofer ka qenë dhaj. Po, vitet e partisë. Atëre kishte një skem tjetër, nuk ishte kjo skem, po e njëjta gjë ishte. Po. Po, tashti, këtu unë ka e që s'kuptoj është kjo gjë e këtu. Donë, këtu ka lindi teori. Që ka fillu teoria që kjo punë së egziston, do më ka fillu dako thotë së zonim. Kam fillu të thënë braçe që jam bo. Tani ka panuar që zërim, por po, së zërja të zërja dyre. Po ku e di, ky ka qmirë këtë zërin a bylle, që një fka ka qmirë këtë që e daloga telefon që zërgja ti. Mo, se a the prokurist e kapër. Ja, po që ky një fka zërin a dyre. Ka i do në duke dashu që fajsohet, është vetë fajsuar. Një sakë të si. Jo, pa e nga volë ka qërë, të kjo herës kam folë me Abdullaj. Po pra, për si. Zoti Qani, të bëjmë shaksim, të gjitha këto përgjime janë me vendim gjukate. Jo, jo, me emra konkret, është tanë po të që ka vendimin e gjukate. Po, jemi të lirë në debatë. Që në kryet e herës, që në kryet e herës, po të marojë. Është me vendim gjukate që do përgjohën sa njush dako dhe është Abdullaj. Nuk ka diskutim kjo. E para, del njoni thot që disë që thot i ka shtu ca vetë prokuroria. Tjetëri thot që zoni është i imi, thot pa i tjetëri së zoni ati. Do me thot, janë bërë dhe gjitha variantet e mundshme dhe të imaginushme, për të filloj të bërë, të gjëbërë. Ore, më falni, prokurorët janë qënë birë qënës që e kanë nëzirë këtë që ne kanë dhe neve. Dhe mu po të ndë jere, këta qënë birë qënës po të cilin në gjë tjetër nesër, unë dhe jemi parë që do abëtoj edhe të bërta shumë. Sigurisht nuk janë bildi, po ama do ta bëj. Do gjetë ndonjë gazetar të bildi ta bëj atë Korea dhe Laserës dhe dhe do gjej ndonjërin që ta bëj. Tash do gjetë një gazet kush nuk është bokazan që t'i hap aty. Që ta kazanosin gjë gjën. Tash ajo që unë dua të them këtu është kjo gjë tjetër. Domthon me këto biseda xhej, po. Ke 313 dhe këtu Genci mund thot në lav më shumë se unë, 80% janë me biseda të injizuara të Gjamburgut. Patjetër. Okej. Okay. Kurse këta janë 100% jashtë. Tash ky Derziu, si e ka ky? Ulusiu, si e ka emrin? Ulçimania. Ky këtu, ai ka hallë më atë fukaraj. Se po e them unë sot këtu që ka ato të peshkopis, është edhe ky komandanti atje, Derziu i injizuar.